Uel Parupi, gjo pak mu, ti bë si gango, a je gango në frysh në bole të tjerëve, jam dakord me ty. A ka mundësi ti t'i kapesh një këto për para, së të më kapesh mu, t'i kapesh një këto për para që të kanë shajt? Ba diti të shajti grun, unë s'ta kam shajt në herë, dakord? Ke shajt ti, s'u të kisha shajt ti në herë. Edhe s'më ha kari, as i gjam me mbra, them faleminderit, me më lënë gjallë, shaj prap. Me e kuptan. Kur t'i kapish këto bandita, qa janë këto që të kanë shajtë për TikTok, ai tjeti që të shajti nga Dubai, ai për ilashi, për ka ishte ai ne. Kur të të kapin këto të gjithë, kur t'i kapish këto të gjithë që të kanë shajt, atëherë hajde se unë dal vetë, nuk ka nevojë me të kap. Që të shko me një aty, me më bë dëm mu, do t'ju bësh dëm një herë këti në përpara t'i thush vetës burrë ti. Je të kapish mujësiun, a kupton, mujësiun që ka nën vlezën, nën gratë ja u shifsha, që s'kan burri asnjani, se e di që do të A, thotë, more ti quna. bësh shurrën kokë njaj që ka nën vlezën. Mirë njani vllai ropqim, tjetri motërqim. Shifni tani sa bukur do ta belidhin unë. Njani nën qim, tjetri teze qim, tjetri hallë qim. Po i shifsha rop në tre vlezën do dalin pidha same, ta morin hakun. Tani, ti ke unë mund të bësh ti edhe shumë tjerë, sa do ke unë, sa shumë e thjesht për të më bërë dëm. Sepse une nuk kam probleme me ty. Unë kam probleme me tjerë. Sa për ty, unë jetoj 1000 vjet, dakor? Unë kam probleme me shumë njerëz. Dhe këtë rast, më lidhen gjithë zoqtë e kurojve bashkë, edhe kush ta kapi i pari ta kape. Se në këtë jetë mu se më dunë shumë njerëz se t'jem gjallë. Angjo Pilsamen, për të vetmen arsye se unë flas realitetin. Dakor? Për këtane se flas realitetin. Ti thu tani me mend të tua si që më shkryte mesazh privat ka ashtu Semi, po të bëj be nanën. E u bofsha të copash me makinë që se Semi ka di gjë një herë, se unë me Semi sa isha shajt për vetës, për e shaje për ditë. Nëse ai ka di gjë që unë do të shaj ty. Nuk është Semi, a kupton? Pak të me ne dy në lidhje, si me ty, që më shoje për ditë video të fotot e Semit, bëje këtë, bëje ata, bëje këtë, bëje ata. Dakor? Nuk është Semi si ti. Dakor? Se më shon mu të pakten. Ma për para ka pas bënë e gja, e kupton? Po më lidhje me ty, s'ka bë asnjë gjë, se unë kam qenë të ushet me Semin dreri e ditë para. Thjesht kam pa, a kupton, me muhabete që kena pas bënë në privat, dakor? Edhe që ku më prishe ti mu, se këtë gjënat e tona kanë ndodhë, sepse ti më prishe me zekën mu, për shta kanë ndodhë gjënat e tona. Dakor, se vajte ja futë zekës 10.000 panti, dakor? Edhe më futën konflikt dhe mu me ta. Kjo është, sepse unë ata kisha, nuk e kisha shok. Ishte një njeri që më rritë afër, dakor? Edhe e din ti qa historie më kanë mbyll mua ai. Histori me burra, jo me kurva TikToku, me rëpshima TikToku. Po histori me burra që dridhet veni, edhe më shkrujte ti o klysh, më shkrujte mu, a kupton që do t'jo them unë atine personave që mos të të falin. Mu nuk ka me më falë kush as për frikë, as për asnjë gjë. Nëse mu më falin njerëzit, më falin për gjendjen time që jam. Nuk e më falin mu, dakord, se jam i fort une, ose kam shoqëri une edhe flasim me shoqërinë time, ama lene se e kemi shok pas shoku si si mbylli gjanat ju. Dakord? Nuk kam unë ashtu njerëzish, asnjë. Nëse e bë dikush i gjake unë, e bë për sedrën e vet dhe për burrnin e vet, duke pa kapacitetin e vet ai se ku është, e duke pa mu se çfarë gjendje jam unë. Dakor to El Pith Parupi? Kështu që ti vazhdo avazin, paguj në klysh me lek gofontër që ke vjedh, edhe vazhdo avazin. Mos rritu thanë ta nisim shkrin dhe këto komentuesa, Semi, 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 Semi. Ma pas dhani lek Semi, i zotë u bofsha copësh me makinë. Do t'i kisha bo thirre me më dhanë lek. Mi le bil me ma bleq këtë makinë, do t'i kisha bo thirre, po se më gjone mu. Se po të më gjoje, dhurata ime të më ishte bësh këtë makinë dhurata, a kupton? Për shembull, i shpi ma ka bo dhurat, për shembull. A kupton, 100.000 pound i ka falë. Më jap edhe 20.000 pound sa bo ke makina, s'do ishte keq El Parupi, e bile bile dhe kisha vu emrin Semi lart El Pidh Parupi poshtë, a kupton. Tani, talli që kajt, tani unë me ty. Tani, ti e zotri i dashur, nëse je burrë, beton në nanën, në zotin, e më qatë dushti, për kokë të asaj nanën, që se s'vi unë me taku ti personalisht, ma që po skodi, qa për ma mrena për mrena Anglisë, deri në 600 km, më vdek nana të vi unë ty. Unë e di që ti s'më del dot përpara mu, se e din që unë nuk bëj mrapsh. Dakord? Ti më thu mu hajde këtu, hajde atje, nuk vje tjere, janë tjerë. Dakord, se ke morë lek GoFundësh, ka hapi mashtrim atje tani makinash, me mbledh lek shqiptarësh, unë e di kret, se ne di kena fol privat, pak të unë di çdo gja. Dakord? Kam dhe disa video, po unë s'jam vari kari me t'i postu, dakord? Se më ke pas tani gja mos i qit to, sepse më prish me familjen. E di ti se qa kam unë. Po unë nuk bëj ashtu gjana dhe nuk merrem me ato gjana unë shoh. Dakord? Familja, familje. Kur s'kam qenë të qajt me familje, po më ke shajt ti mu, i pari, njerë, dy, tre, s'ta kam kthy prap me e kuptu që mos qash ma, s'kam dash më shajt, se ti je me gru n'shpi, unë s'jam me gru n'shpi, dakord? Kaq, s'kam dash me të bu sedër, me pak fjalë, a kupton? Tani, ti si e kash burrë, pa ai mujsi, ai mujsiu jot që thot, që e kam pas motrën e El Parupit tre vjet dashnore. Si e bone mik ti atane? Me të falë këtë botë. Për që e bone mik? Bone mik për famë. E bone mik për TikTok. A? E bone mik për kundërshtar që gjasë më ka kryu Viktori, që s'ka kundërshtar, ka kundërshtar vetëm vetën. Jemi unë Viktori, Viktor Pidh Motra, që kemi kundërshtar vetëm vetën, as ti s'kemi kundërshtar ne. Kundërshtar kemi vetë vetën tonë. Budalliku dhe ignoranca, a e kupton? Edhe dalim të në TikTok. S'kena kundërshtar. Qa kundërshtar i ke ti? Kundërshtar. Për qa e bo kundërshtar për shembull Semi Dubai? E ka kuptu këtë shqiptarët, për t'i bu gjobë. Hidhja këtin e tjerëve, po je musu, unë e di për shembull për qa e ke Semi di. A e kupton? Ka qenë plani, Semi të tha t'jap 20.000 pound, ti i kërkove 70. Ai s'i dha 70, vazhdove ti, ti fut disa femra, A e kupton? O, moza të hëngsha pidhin o moza. O, sa e mirë je më moza, më mirë asë që ka moza, vari kaj. Edhe si pa të mabetin, s'dha leket Semi, a e kupton, vazhdo i futë një femër ti, për ta, për ta zhverë gjashtë ma Semi, po Semi, që rob ti, me gjatë do miliona ka di bi Semi me dorë nëpër kamerë? A e kupton, planet, asnjë nuk i di këto, unë veç në di di më El Parupi. A kupton, unë vjet turp me shit mesazh, nuk ka mesazhet krejt aty. A kupton. Po çka jemi zonë bashkë, pyet një herë, ti pyet vetë një herë. A kupton. Mos mendo ti vetëm ti bëj keq ti dhe u bën nam, jam ra, mu jam preve, jam catove, jam dhjeve në kokë, jam i bën të gjitha. Çka do dalësh TikTok me video për të unë jam El Parupi, 50 vjeç, kam vjedh lek GoFundësh tani shqiptare, edhe i gjyta Klajt Kurti shikon një videon ha ha ha. Qa do bësh ti, ma shumë, ha? Qa bëne me mujësin, ja, ku je me mujësin ti? Ai thot kam shi motrën e El Parupi tre vjet, ti e ke shok mujësin tani. Ham buk mi tavolinë. A kupton.